Kjo është situata sot në rrugët e qytetit të Shkodrës, një ditë pasi rreshtet me intensitet të lartë të ëna kryesisht gjatë paradites përmbytën disa rrugë. Si pasojë e këtij intensiteti në disa rrugë janë krijuar probleme në qarkullimin e mjeteve për shkak të prenisë së ujit në disa akse. Rrugët e Shkodrës duket se janë rikthyer normalitetit pasi një ditë më parë përfshin nga një prezencë e madhe e ujit si shkak e rreshtjeve intensive të shiut që përfshin qytetin e Shkodrës. Aktualisht qarkullimi dhe lëvizshmëria po kryhet normalisht. Ndërmarrja e shërbimeve publike e Bashkisë Shkodër dhe ujësjellës kanalizime ndërhyn menjëherë aty ku ishte nevojshme, duke bërë pastrimin e pusetave dhe kunetave. Emergjenca civile pranë Bashkisë Shkodër bën ditur se si shkak i rreshjeve fatmirësisht nuk ka pasur dëme në banesa dhe biznese, ndërkohë që situata aktualisht është e qetë dhe po monitorohet nga punonjësit dhe specialistët e emergjencave. Sipas parashikimeve, Shkodra do të jetë edhe sot në prezencën e rreshjeve, ndërkohë që të gjitha strukturat janë në terren për çdo problematikë.